Librarika Ushi jemi. Urdhroni. Jeni interesuar për një tutor? Ço tutor i re? Jeni interesuar për një autor? Për qin? Për Gabriel Garcia Marquez? Tashi ti je interesuar për një apo për tre? Mirë. Mirë, po po Marquezin se kemi ne, vetëm Marquezin po deshe. Kush po tallet e re? Mirë, mirë, po ça libri do nga qyti? Kujtim kurvash të trishta. Po shko pyet të them njerë se mbase ta gjen ajo. Mirë, mbrëmë. Po ikar ignorant. Unë nuk jam ignorant, unë jam extravagant, brillant. Blendi Fevziu, më falë e se nga trova. Se kisha me ty? Nuk jam Blendi Fevziu, unë jam Rudina Gjunga. Rudina? Me to? Për kokë të kadit? Ti e kadi, ere! Të nga trova më fale, po se kam shumë municione. Ke shumë municione? E, shumë. Atër të shefshin dhe të shpërthefshin. Të lutem, sepse në këtë moment e kam kohën shumë. E ke floria, di. E ke gabim, më kejsh akoma, e kam naft. Prandaj, shut the fuck up. Po, po, që ke që më fletë këshuare? Kam nevoj për etje, për shumë etje. Jam i lëtur për dje. A do që gëdhal se kam si alun nga fshati ish nga lopa ime? Të lutem, zënjush. Nuk kam ardhur këtu për cicat e lopës të nda. Unë këtë librari e kam mirë se frekuentuar për libra, për të ledzuar, vetëdisuar, ndërgjegjësuar sharmin tim intelektual, tharmin poetik, sensin estetik, figuracionin artistik, leksikën, ortografin, gramatikën, rasat dhe gjinin. Yes, I understood very well. Më në fondë. Si përfundim, për qa kishit ardhur? Do të kishe dashur ti të të soja më qave frekuentuese në karikës. Jo, jo, nuk do kisha dashur se unë nuk jam qarë se freskusesh. Si përfundim, qa doni nëse s'doni heshtë një tani e për gjithmonë? Të lutem, kam ardhur për libra, se nuk kam ardhur këtu të ble patate. Po dhe patate, po deshe t'i sielim në ari. Qa libri do njerë? Të lutem, unë duaj gjithë volumin e Kadares, e ngredot? Jo, unë e ngre, po i gjithë volumit që urdhon vesht. Shqetsojmë dhe komshint. Më falë. Kure beri ka nga gjuka dareja, re? Dio mio. Gjithë jeta në këtë provincë me sinjorant është do me ikë. Unë kam para dhe në Paris, opera me sy, e të mërshme. Vajzë, gjithë volumin do me thënë të gjitha veprat e autorit. Po këte volumin që thua tis në e kanë sjellë një akoma. Pse? Po, se e la nafta shoferin. Me këtë qeveri, të cilën e ka lënë nafta për vete, nafta do në lërë të gjithve. Vetëm, të lutem, a mund të më sugjerosh një libër? Po, po merë një të kuqë. Më falë? Po deshe merë dhe jeshil, po unë them nga që mishë mërzit për vete se shikoj të arkon jeshilek në fshatë. Të merë, të lutem, të lutem. A mund të të sugjeroj unë të një libër? Yes! Do të marrësh një libër të trash, një libër shumë të trash, të lutem përveç kurbanit, dhe do t'a futësh në tru, pasaj do marrësh një tjetër, do e fusësh për sëri, edhe një tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër, dere sa ti bësh uj se je rëndë. Po, unë uj kam bërë gjysme në librari sëre, një natë me shi harrova tritarën hapur. O bibliotekare. Përdra. Kush të ka futur ty në këtë punë? Mua në këtë punë më ka futur aftësia. Të lutem, të lutem, në rrasë se ti aftësia, atëre unë jam përëndia. Po, nëse ti e përëndia, unë jam mamadhia. Atëre ushej kecat e tu me dje, dhe jo vetëm ti, për të gjitha taj që e kanë për tokë nivelin e inteligencës si puna jote, sepse në rrasë se nuk më ndikë të këshil, djen e kombit ton do e haj ujku, miru pafshim. Që pati qyre? Ngelli që e qepi me muan? O kati! Pritë të të kërojnë qani për duë shëre! O kati! O kati!